Osman Mirëmbrëma. Edvin Mirëmbrëma, atëherë ka nisur mbledhja që po zhvillohet në Partinë Demokratike, kryesisë të Partisë Demokratike, e cila mbrëmjen e sotme do të shqyrtojë një për një të gjithë emrat e propozuar nga degët, të cilët kanë ardhur pranë Selim Blu gjatë këtyre ditëve, për kryetar bashkie për zgjedhjet të cilat presidenti i Republikës i ka dekretuar që të zhvillohen në 6 mars. Ka qenë dita e sotme të paktën kur ne edhe me anë të fleshit ton informativ kemi publikuar edhe kandidatin e fundit, atë Dibër. Dhe më pas këtij momenti, kryesia e Partisë Demokratike ka vendosur që të mlidhet dhe të shqyrtojë një për një të gjithë këta emra të cilët në 6 mars do tentojnë që të fitojnë një nga bashkitë apo të gjitha bashkitë paktën siç janë shprehur eksponentët e Partisë Demokratike që do të fitojnë këto zgjedhje të pjesëshme lokale. Dhe në fakt ndër 6 emra të cilët janë propozuar dhe që do të shqyrtohen gjatë ditës sot me në mbledhjen e kryesisë Partisë Demokratike janë Xhemal Bushati, i cili do të kandidoj në Shkodër dhe i cili është një emër i cili është propozuar nga dega e Partisë Demokratike në Shkodër, por nga ana tjetër duhet përmendur që një tjetër formë e cila është përmbajtur dhe ka qenë një formë e cila është konsideruar edhe nga Partia Demokratike ka qenë edhe një proces i cili është kryer përpara zgjedhjeve të 25 prillit në moment kur anëtarët e Partisë Demokratike kanë votuar në lidhje me kandidatët cilët do të ishin për deputet në zgjedhjet 25 prillit, por nga ana tjetër edhe për preferencat e tyre nëse do të mbaheshin zgjedhjet, pra për kryetar bashkie. Dhe nga ana tjetër në Durrës i propozuari është Luan Hoti, në Dibër është Luan Haka, në Lushnjë Indrit Sefa, në Rogozhin Ferdinand Saraçi, në Vor Ymer Marku. Ndërsa sa i përket kandidatëve të Komisionit të Rithemelimit, i cili në këto zgjedhje do të jetë në koalicion me Lëvizjen Socialiste për Integrim, por njëkohësisht edhe me Partinë e Nart Ndokës, Partinë Demokristiane, kandidatët, 6 kandidatët janë Ardian Muka në Durrës, më pas është Barth Spahia në Shkodër, Bashkia Lushnjë ka Elton Banon për kandidat për kryetar, Bashkia Rogozhin Hekuran Xhanin, Bashkia Vor Lulzim Vranën, Bashkia Dibër Premtim Kryemadhin, ndërsa janë edhe 6 kandidatët e tjerë të Partisë Socialiste, të cilët emrat e cilëve janë publikuar edhe më herë. Kanë qenë në fakt Partia Socialiste ka qenë e para e cila ka bërë publik të gjithë emrat të cilët do të kandidojnë në këto zgjedhje të pjesëshme lokale, dhe ajo që mbetet e sigurt tashmë Edvin është se qytetarët në këto 6 bashki në 6 mars do të kenë mundësinë për të zgjedhur një nga 3 kandidatët të cilët do të jenë pra në fletat e votimit në këtë datë, e cila duhet thënë që një situatë pa precedent, duke qenë se Partia Demokratike nuk do të shkojë në këto zgjedhje bashkuar, duke qenë se alati kryesor Lulzim Bashës në zgjedhjet e 25 prillit, pra partia e dytë opozitare më e madhe, do të jetë tashmë rreshtuar në krah Sali Berishës, e po ashtu edhe deputetë të tjerë nga grupi parlamentar apo edhe zoti Berisha tashmë janë zhvendosur në një krah tjetër jo pranë Partisë Demokratike, por te Komisioni i Rithemelimit, dhe do të kërkojnë gjithashtu që të fitojnë në këtë garë bashkitë, të cilat do të zgjedhin 6 kryetarë të ri që do të qeverisin, le të themi deri në vitin 2023, duke qenë se në 2023 janë zgjedhjet e përgjithshme vendore. Faleminderit Osman. Faleminderit juve.